Prokurimet publike duhet të jenë transparente, pasi në kohë krize ku ndodhet ekonomia shqiptare, është mjaft e rëndësishme që paratë të menaxhohen mirë. Ky ka qenë apeli lëshuar prej kreut të kontrollit të lartë të shtetit Bujar Leskaj, nga një takimi realizuar mbi funksionimin dhe aplikimin e prokurimeve publike në qytetin e Vlorës. Leskaj deklaroi ndër të tjera se auditimet e realizuara në disa prokurime publike kanë dhënë efekte pozitive dhe pikërisht për këtë, duhet që të vazhdojë një traditë e tillë. Arsyeja e vëmendjes së rritur në auditimin e prokurimeve publike qëndron së pari në faktin që auditusit sot përballen me një gamë të veçantë të sfidave në auditimet e prokurimit publik dhe për më tepër në këtë kohë, një periudhë e vështirë, periudhë krize financiare dhe ekonomike në botë apo më saktë një periudhë përpjekjesh për të luftuar, për të përballuar me dinjitet dhe me sukses këtë krizë, natyrisht në dobi të qytetarëve europianë. Proceset e prokurimit janë ndër fushat më sfiduese dhe më komplekse të auditimit. Keq shpenzimi i parasë publike në mallra dhe shërbimet cilësisë së ulët mund të rrezikojnë si integritetin financiar, ashtu dhe ato operacional e të performancës të një institucioni publik, qendror, pse jo dhe të një qeverie të caktuar. Për këtë arsye, auditimet e prokurimit dhe menaxhimit të kontratave luajnë një rol kyç në ditët e sotme për institucionet supreme të auditimit, duke i vendosur këto institucione në pozicionin më të mirë për të siguruar efikasitet në performancën e administratës publike. Më pas, kryetari i KLSH-s është ndalur në mungesën e gjakut në qytetin bregdetar, sidomos gjatë stinës së verës, duke u bërë kështu pjesë e iniciativës së durimit të gjakut.